jam i martuar, kam tre vajza të mrekullueshme. Punoj si mësues ka 19 vite. Ti je baba vajzash, të duket vetja sikur je në stinën e pranverës, i mbushur dhe i rrethuar plot me dashuri, me lule, gjelbrim, gjithçka. Unë në rolin e bashkëshortit kam marr pjesë edhe në një aktivitet me temë festojmë familjen. Pash se sa i vogël isha në lidhje me vajzat e mia dhe se si mund të jesh një prind i mirë. Lideri është pak i munguar në rinin shqiptare, pasi rinia shqiptare nuk merr ato hapat e duhur për të ndërvepruar në shoqëri. Në grupin Impact un kam parë diçka të habitshme që është e vërteta, cilësitë të ndryshme të nxënësve, ndryshe nga ç'kishin ata në klasë, por pash aftësi të cilat rinia shqiptare duhet me patjetër t'i nxjerrë në dyke. Familjeve shqiptare u them që kaloni sa më shumë kohë me fëmijët tuaj, sepse vetëm kështu do të ja kuptoni rëndësinë fëmijëve që keni.